Po shumë fëmijët në rinë të vdekur fare. Të vdekur fare. Me qëllim kryesor për të ndihmuar familjet në atë dhepor dhe përballuar jetesën, dërgesat e emigrantëve në tremujorin e dytë të vitit arritën në nivele rekord, vlera më e lartë në 16 vitet e fundit, kur filluan dhe përllogaritet nga Banka e Shqipërisë. Nëpërmjet rrugëve zyrtare pranë familjeve shqiptare, u dërguan 268 milion euro, 38.5 milion euro më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Pensionistët, por dhe familjet në nevojë janë kategoritë më të varura nga remitancat. Drita ilaçe edhe nërpash. Punosh 40 vjetë e të dalësh me pension tani afër e të marrësh 210 mijë lekë. Qa do bësh? Sasia eurove të dërguara pranë familjeve nga emigrantët, në gjysmën e parë të vitit arriti në 509 milion euro. Që nga viti 1992, kur nisën dhe flukset e para të prurjeve, si pasoj e zgjerimit të emigracionit, remitancat gjithnjë e më shumë po ndikojnë në jetën socioekonomike të vendit. Dërgesat e emigrantëve përkthehen në një burim kryesor për familjet shqiptare, nxisin më tej konsumin, por dhe mundësojnë kursimin. Parësia nga paratë që fëmijët dërgojnë nga emigrimi është rritur nga viti në vit. Është ky një tregues i mirë apo është një tregues i keq? Jo, është tregues pozitiv, sepse edhe ekonomia rritet. Në fjalë se nëse ti nuk do kesh para për të blerë mjetet e domosdoshme, ushqimet, veshmbathjen ato. Kjo është vetëm për pensionistët ose ata që janë pa asnjë të ardhur, që presin vetëm nga fëmijët. Nëse nuk do t'i ndihmonin pak me pension, ishte e pamundur që ata ta përballonin. Sa më shumë para që dërgojnë si në kanale zyrtare apo informale, aq më shumë ndikohet dhe kursi i këmbimit, duke e zhvlerësuar më tej euron. Me 1 euro të zhvlerësuar deri në 6 pikë në gjysmën e parë të vitit, qytetarët përfituan më pak para teksa i këmbyen në lekë.